që më duhet më qëtë sali, unë kam statistikën, AEP. Kjo është tani abstenimet, kjo është suksesi madh për Shqipërinë, se abstenimet janë pro amerikan. Fix. Sure. Do më thënë, basha me abstenusit, është pjesa me madhe pro amerikane e të djathës shqiptare. Do ishte një katastrofë, kjo se djathës shqiptare do ishte anti-amerikane. S'mund t'ishte, unë ja u fash, ja doli. Pra regull, tani, qëfar do ndodhi brënda tyre për strukturën? Punë tyre, se shpuna jonë. Ata, kretarë, në kretarë kanë dhe ndërekjën, pas të nëzjerin kretarë tri, punë tyre, ja, nuk më kam... Gjara është e hapur, mare zonjë, mare zonjë, mua nuk më intereson leadership i partisë demokratike. Unë di që aji leadership i PD-s është pro-amerikan. Për këte jam i sigur se ata në këtë ndarje kanë bërë. Amerikanizmi është detyrë kontare. Kësë diskutohet, që? Akoma, shikoni se qëfar kërcinim është bëjë në botë. A i tha, rralë me ka Shqipëria, a i digjuat. Pa këta qërë janë. Mund të dali një anti-amerikan të kërkoj vota në Shqipëri zonjë. Por nuk mori vota, fati madhë për Shqiptarët, do t'i kishtë në zirë në ngrata. Dhe ata, po pse të dilte e djatha e dëmtuar, e djatha s'ka pësuar në një të male. Një pakicë e vogël që ka vajtur të Saliu është anti-amerikan e letëri. Po në tyre është, ajo, optika politike është e lirë, por interesi kombëtarë nuk mund pranoj anti-amerikanizm, sepse jemi në rrezik ka slavët, jo tani, 300 vjetë, 200 vjetë. Me kuptoj, Zoti Zhej? Tani, unë do flasë për në shqipët e mija, pavarësisht mendime që ka avokati. Cire shqipët, cire dollën nëra? Na gënyu e ti me shifrat. Qa shifrat i ardori? Gënyu e shtë atho të Saliut. Ore, zëtri, këto shifrat kina dhe ti janë sakta. Ore, e u që s'jatë më bete. Unë, zëtri, unë i... Nuk mund të pranojnë gjdo konflikt të kotë. Me shifrat tjera. Po ka shifrat tjera, mi thoni mua. Do flasë për shifrat që bështesin asërtimin tim. Jo, nuk më thash, unë thesh, qofse ka shifrat... Nuk të kuptova. Në qofse ka shifrat tjera, në më një kur më thash me shifrat e mija, e shofë në një optik tjetër. A mirë, shifrat si duasht ishko, shifrat me optik në Saliut, që më duhet muaja? Pa, s'kam punë fare. Shto optik që është ndryshë nga jodës e Saliut. Pa, e di kjo e optik në Saliut. Pa, një sekundë pra. Se di që do thëmë, në ti më pare gjithë. Pa, jo ma unë mendova si kur ka shifrat të tjera. Po ka shifrat të tjera me jepni. Nuk ka shifrat të tjera, nuk ka shifrat të tjera. Këto janë shifrat, por asë të timi, zotë të zhejë. Bërë analizën time, s'kam nevoj tjera. Kemi dhe Durësin, se mërë dhe në shifrat e Durësin. Ajë të shofëm dhe Durësin. Ajë të shofëm dhe Durësin. Në Durës, Partia Demokratike dhe LSI kanë marë bashkë rreth 50.000 vota në 25 prill 2021, tani 28.000 bashkë. Të dyja bashkë. Po përdoja duan, përse përdoja isha... Kanë bashkë, kanë shpjali rrisë, kanë bashkë. Kanë qenë bashkë, ma regu, atër e shumë keqë të Shkodër, pa s'kanë dalë keqë, përse atër kanë qenë bashkë. Në Durës, kështë Durës. Po dhe rrë Shkodër, pa s'kanë qenë bashkë. Bashkë, bashkë. Regu, të dy partit bashkë, ka është në s'ke, sa ka marë Partia Demokratike në prill? Më veta. Më veta. E po jo, pra, për logaritja është... Ore, unë dua prillin, që më dua me prillin njerë. Po ta dhash, pra, kjo ishte prilli. 25 prill 2021 në Durës, po dhe LSI kanë marë bashkë rreth 50.000 vota, nërsa tani 28.000. Në rego, pra, gjusë për gjusë. Jurutem, që ka atje, nuk ka dhe LSI-in. Herën atje ka marë vetë, atje ka marë vetë në... Vetën Partia Demokratike rreth 22.000. Në rego, në prill. Në prill. Në rego, pra. Në Durës. E shikoni ku jeni. Ajo e teza ime, që abstenimi i PD-s tregon që ne, që djatha nuk mund tjetë forcë anti-amerikane. Ja dhe këtu doli e njëta që, pëse s'kanë shkuar, tu për një pyete, pëse s'kanë shkuar? Thajnë që ishte kohë e keqë. Lere ma qarë, jo, ja, ma lere ma kohë tani, ja, do më t'i gjosh mua tani. Nuk kanë shkuar, sepse forca tjetër ishte anti-amerikane, nuk kënë fare në lojë. Së në lojë. Po mirë, si ka mundësi kjo forcë anti-amerikane arriti të amerit e një bashki, gjithësësi? Nuk dim që ka luajtur në Rama. Bo të qekojmë kohën, që do të regojë. Ka pasë në dikim Rama? Por Rama me Saliun është. Jo se ka marveshe me Saliun, por do këtë këtë Saliun, nga e djata këta mundi sa erdojë. Kanë dhënë dim, apo s'kanë dhënë dim, nuk e ti, por në raset saktuara të historisë politike toni, kanë dhënë dim, edhe në gërdecë. Ti e ditë tani. Po këtë radhë nuk e di, të shikojmë se qëfar mund të këtë ndodhur.
Por, çështja që ndron, që janë abstenimet shumë të më. Abstenimet zonj, po të kishin vajt nga Basha, fitonte Basha. Ka marrë fund ai loj. Pra. Pra, kemi abstenancën. Abstenancën do ta përdori në analizë Basha ose ata të Bashës, nuk e di. Ka është një çështje tjetër. E kuptoj. Po unë nuk e lidh me Partinë Demokratike në funksion të asaj të strukturës së saj. Unë e lidh në funksion Partisë Demokratike se nga anon. Nga Moska apo nga Washingtoni. Pik. Ju thoni. Ska rrug tjetër, të tjerat janë dal. Të tjerat janë gënjeshtra. O nga Moska o si gjithmonë. Tani problemi është që politika nuk ka patur faj fare në këtë humbje? Mirë, ai është defekt i fushatës elektorale, jo i qëndrimit politik. Qëndrimi politik i Bashës ka qenë pro-amerikan, zgjuat. Sepse ai u lutën. Ju e dini që disa kërkojnë dorëçën e tij. Mirë, po është brenda fluksit vet. Ata që kërkojnë dorëçën nuk janë me Saliun. Nuk, bravo. Pra problemi ajo është një çështje strukturës brendshme për të cilën nuk mund të ndryshoj. Çfarë duhet më? S'kam ndryshuar. Jo, dakor, jo, nuk kam ndryshuar kur. Unë po flas për optikën politike në funksion të interesit kombëtar. Optika politike në funksion të interesit kombëtar është nga Basha dhe fluksi i tij. Gjithë fluksi, edhe këta që dohen dorëgjan janë fluksi i tij. Ai është interes kombëtar. Ky tjetri e liris ka lidhe me interesin kombëtar se forca anti-amerikane, është non grata në Amerikë, që më duhet më, që më duhet më, shpje liris, ajo është shpje e korupcionit. Amerika e akuzon për korupcion të lartë, mori funda me gjithë familjen. Shpun kanë shqiptarët me të, letë venë. Por, çështja që ndronë, që mund të ketë pasionen në mes, mund të ketë gjëra, por, çështja që ndronë që, pamarsisht që mund të ishin pasionet, pamarsisht që mund të ishin demagogia, nena po në rezulton që ka një abstenancë 50%. Marë e funë, pëshë zjasë i më abete. Të këtatë 50 nuk janë ndimojnë që e djatha nuk ka leadership anti-amerikan me preshtim të asajtë liris që të të i. Me kuptaj. Dakor, zoti Zhej?